kushtet mizore të punës në qendrat e mëdha tregtare në Tiranë. Deri kur? Në qytetin e Tiranës, qendrat e mëdha tregtare janë kthyer në destinacionin kryesor për blerje të qytetarëve, të cilët shpenzojnë pa pushim në dyqane të markave të njohura si Adidas, Sport Vision dhe shumë të tjera. Por, përtej vitrinave të ndriçme dhe ofertave joshse, ekziston një realitet i hidhur për punonjësit e këtyre dyqaneve, të cilët përballen me kushte pune mizore që në shumë raste të kalojnë çdo kufi të durimit dhe dinitetit njerëzor. Një nga aspektet më shqetësuese është shkelja e të drejtave themelore të punonjësve. Puna me orë të gjata pa pauza të mjaftueshme, pagat e ulta që nuk përputhen me lodhjen fizike dhe mendore, si dhe mungesa e një hapësire të përshtatshme për të konsumuar ushqimin ose për të pushuar, janë vetëm disa nga problemet me të cilat përballen çdo ditë këta punëtorë. Si mundet që në një shoqëri që pretendon të jetë e drejtë dhe demokratike, të lejojmë që të ndodhin të tilla shkelje? Mëtej, situata bëhet edhe më absurde kur punonjësit kontrollohen në mënyrë të rregullt kur ndryshojnë turnin, duke ju shkelur në mënyrë flagrante e drejta për privatësi. Kjo përfshin kontrollimin e çantave personale, të cilat përfshin sende intime si çanta e dorës apo ajo e shpinës së një femre. Ky veprim jo vetëm që është një ndërhyrje e papranueshme në jetën private të individëve, por gjithashtu tregon një mungesë të thellë respekti dhe besimi nga ana e punëdhënësve. Pyetja që ngrihet në këtë situatë është, deri kur do të rrim duar kryq dhe do t'i trajtojmë këta punëtor si kur punëdhënësi të ketë jetën e tyre në dorë? A është e mundur që në vitin 2024 të vazhdojmë të injorojmë këto kushte çnjërzore të punës, apo është koha të ngrihemi dhe të kërkojmë ndryshime reale? Ne duhet të kërkojmë jo vetëm përmirësim të kushteve të punës, por edhe një respekt më të madh për dinitetin e punonjësve, të cilët meritojnë më shumë se të trajtohen si makina të konsumit. Është koha që si shoqëri të ndërmarrim hapa të vendosur për t'i dhënë fund këtyre praktikave mizore dhe të kërkojmë përgjegjshmëri nga ata që përfitojnë në kurriz të tjerëve. Vetëm atëherë mund të pretendojmë se jetojmë në një shoqëri të drejtë dhe të barabartë për të gjithë.